është e qartë që është një grip, një krim brenda familjes për faktin që ka një lloj dakordësie për mënyrën se si ata janë munduar ta fshehin ngjarjen. Kemë një deklaratë, po themi në polici apo një denoncim polici për humbjen e babait, pra zhdukjen e babait nga djali i madh, 25 vjeçari, në datën 13/2 të shkurtit dhe më pas është gjendur makina e tij rreth datës 17 dhe braktisur diku në zonën e plazhit. Pastaj kemi ato që themi vendjen përgjime telefonave, e cila identifikoi prezencën e personit apo të telefonit të tij brenda banesës që hodhi dyshimin për mundësinë që kjo gjë ka ndodhur brenda këtij ambienti familjar. Por ka shumë enigmë, ka shumë enigmë dhe fakti i deklaratës që unë jam shumë e lumtur që bëra këtë gjë etj., që ajo kishte një bllë për babain e saj, janë gjitha ato që mendoj fshe atë motivin e vërtet që mund të kenë shtyr atë apo personat të tjerë në bashkëpunim për ta vrarë viktimën. Me siguri grupi hetimor i ngritur do të ketë disa pista, por jo vetëm pista, por edhe mënyrën se si ata mund ta përcaktojnë dinamikën e ngjarjes. Po themi, në qoftë se makina është e braktisur, kush e çoi këtë makinë? Ai thotë që e kam lënë në zonën e plazhit. Thotë që pistoletën e kam hedhur diku në vijën e ujit. Gropër e paska hapur kjo, pra një njeri i cili paska pasur gjithë të gjakftotësi të realizoj e vetme të gjithë këtë dinamik. Pra, të qëlloj me pistolet 4 herë, gjë që është e pamundur, sepse një 19-vjeçare duhet ditë njohë armën, mbushjen e armës, të jetë në gjendje të fshej gjojat, të ketë në gjendje të marrë viktimën, të hapi gropën, të largoj makinën, të hedhi armën e zjarrit. Pra ka disa gjëra të cilat nuk mund të nuk mund të shkojnë tek ajo që ai deklaron që mund të ketë qenë vetme. Pra këtu ka një DNA edhe të familjarëve, të anëtarëve të tjerë të familjes, por çfarë urrëti e madhe mund të ketë shtyrë gjithë këta anëtarë të familjes që të eliminojnë kryefamiliarin e tyre. Prandaj mendoj që mbase vrasja nuk është realizuar brenda ambientit familjar, mund të jetë realizuar edhe në një ambient tjetër, dhe kjo do të thotë që mund të jetë që do të thotë mund të jetë vrarë diku tjetër, aty ku është gjetur makina, aty ku është hedhur arma e zjarrit, dhe pastaj transferimi i kufomës për ta futur në ambient, më sigurt për mos gjendur provën ndaj, sepse viktima mund të çojë patjetër pastaj në zbulimin e një ngjarje. Dhe mendoj që zbardhja e, do më thonë, këshyri antenave për të parë dinamikën e livizis, telefonët, nëse do të qojnë mundësin kush kanë qenë personët që kanë transferuar gjurëmët që mund gjëndën brënda makinës, nëse është bërë kontroli banesës dhe nëse mund ketë veshje të përdorë nga personi që nëse është përdorë arma zjarrit, nëse mund ketë gjurëmët të barotit për të vërtetuar dhe për të lidhur ngjarje nëse mund përdorë arma zjarrit, arma e zjarrit ka qenë e viktimës apo jo, këtë nuk e dim, sepse këto janë thënë nga ata të cilët pretendojnë që kanë realizuar vrasjen. Personi ka qenë roje, kjo po është një fakt, por nuk mund të ketë një roje që shkon kryen shërbimin me armë, se të bësh rojen e makinave nuk ka nevojë për të pasur qoftë armë pa leje. Dhe fakti që të paktën të marra nga mediat dhe informacionet ardhura që viktima ka qenë i lidhur. Ka qenë i lidhur, pra është përdorur litar, kush e ka përdorur litarin, a mund të ketë gjurmë të dhunës nuk shkuar tek viktima, pra këshyrja dhe ekspertiza mjeko ligjore, qoftë e viktimës, dhe këshyrja e telefonave, zbardhja e bisedave, apo e komunikimeve, antenave mund të hedhë dritë mbi personat dhe grupin e personat që kanë marrë pjesë në të rrasë.